Komisioneri për mbrojtjen e të dhënave personale gjobit me 400 mijë lekë kompaninë Chase Shpërndarje. Kjo për shkak të një formulari të shpërndarë në internet nga kjo kompani, lidhur me përditësimin e të dhënave të konsumatorëve të energjisë elektrike. Në raportin e dorëzuar në kuvend, nga ana e komisionerit thuhet se shkelja konsiston në faktin se ky formular nuk u krijon mundësi subjekteve të dhënave personale të informojnë lidhur me të dhënat personale që mblidhen nëpërmjet tij. Vendosja e deklaratës së aplikimit për marrjen e pëlqimit për përdorimin e të dhënave personale për qëllime marketingu në formularin e saktësisë së të dhënave, në fund të tij dhe në shkrimin e subjektit të dhënave më një herë pas tij, nuk përputhet me qëllimin e kontrolluesit dhe në emërtimin e formularit. Sipas komisionerit, konsumatorëve nuk i është dhënë mundësia opsionale e kundërshtimit të mbledhjes dhe përpunimit të dhënave personale për qëllime marketingu. Raporti shkruan se janë përpiluar aktet për procedim dhe vendim administrativ për dënimin e kontrolluesit Chase Shpërndarje SHA me gjop në vlerën 400 mijë lekë për shkeljet e konstatuara lidhur me mosdeklarimin e qëllimit, mosbërjen e informimit të subjekteve të dhënave personale, mosmarrjen e pëlqimit dhe mosdeklarimin në formularin e njoftimit gjatë procesit të mbledhjes së të dhënave personale. Gjithashtu Komisioneri për mbrojtjen e të dhënave personale i ka kërkuar ujësjellësit që të dërgojë faturat e ujit me zarf të mbyllur te qytetarët, por pa e gjobitur këtë subjekt.